Një tjetër sulm me armë ka tronditur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mediat amerikane bëjnë me dije se një person, ende i pa identifikuar, ka hapur zjarr në shtetin Ohio, duke lënë të vdekur të paktën 9 persona dhe plagosur 26 të tjerë. Autoritetet amerikane kanë nisur me një hetimet, ndërsa shkaku i ngjarjes së rëndë është ende mister. Mediat ndërkombëtare bëjnë me dije se nga sulmi dhe autori masakrës ka mbetur i vrarë. Ky sulm vjen vetëm pak orë pasi një tjetër sulm u regjistrua në Texas, ku humbën jetën 20 persona dhe 26 të tjerë mbetën plagosur. Autori ishte një 21 vjeçar. Pak orë para sulmit në Texas, njeriu publikoi një postim me një gjurrëtie në internet që akuzoi komunitetin hispanik për rëmbimin e të bardhëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, në lidhje me dy masakrat që tronditën Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda 24 orëve, kanë reaguar edhe presidenti i vendit Ilir Meta dhe kryedemokrati Lulzim Zimbasha. Nëpërmjet një mesazhi në rrjetet sociale, kreu i shtetit shqiptar shpreh ngushëllimet për familjet e viktimave të shkaktuara nga dy sulmet, teksa shkruan se shqiptarët solidarizohen me kombin amerikan. Shumë i trishtuar edhe i tronditur nga humbjet e jetëve të pafajshme në El Paso dhe Ohio. Lutje dhe mendimet e mia për familjet e viktimave. Solidaritet me kombin e madh amerikan. Nga ana tjetër, dhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka përcjell një mesazh solidarizimi me familjet e viktimave të dy sulmeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Texas dhe Ohio. Jam thellësisht i tronditur nga sulmet burracake dhe humbja jetëve të pafajshme në El Paso dhe Ohio. Mendimet dhe lutjet e mia janë me familjen e viktimave dhe me të plagosurit. Shqiptarët në të gjithë botën qëndrojnë përkrah miqve tanë amerikan dhe lutemi për familjet dhe të dashurit e tyre. Kjo nuk është era e parë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës goditen nga sulme me armë në zona publike dhe në shkolla, duke sjellë përpasojë ngjarje të rënda me 10 viktima.